Ajo në thënë se e ka vetëm një lupë, edhe e ka lënë ditën, e vetëmuar duke i kujdes për të. Burri thënë që i ka vdikë tash e sa vitë. Luk jam i ri, a i aty? Po. A i e mirë, a si i ja? Mirë. Qa i ki hodhët? Mirë. Apo mënësh? Ka pak. Qa ki e të bo? Të lyja? Po. A i e mirë, si i? Që qa i ki hodhët? A ku dzojna me him? Po. Falim dhe e shumë. Qa i kini hodhët? Mirë. Vetë po jetë anë? Vetë, vëla. Që të kohë shekon të nejtë? Hajde ble shlirë. E, unë kishe asasin fulla, ti ti. A, po, kështë, ja, vishë në kam pru. E, pje pak du më të vetë i shka, ba një 2 minuta. He. A, po, ullë me që do me boni, një mua betë bashkë. Hajde. A, i mirë si je? Mirë. Sa i kjallët? Mirë. Sa vjetë i bone? 70. 80. 80. Po. Pja, o kishe sot ka vdikë? Që 14 vjetë e gjysë. 14 vjetë e gjysë, jetën vetë? Po, vitit 4 ditë para vitit 3, 14 i ka bon. Fmi nuk i një posë asë njerë? Heç. Asë njerë? Ja. Qysh me ka qënë ditën këtu, qysh me kopo rea, po tele e kona? Po, vinë dikosha. Një mujë? Po. Po. Një liu për kishe? Po. Po kujdes që për ta asë për shqit që asë ku gjohasë? Po më dhejnë me bëla. Pse? Ku më dorë të shqit gjithë, po më dhejnë se lash. E loë? Njënë në shqit, a njënë në shqit. Luki, po që që i thirë lupën? O, që ka jemë, e thirë. Lupës i thujnë që ka jemë? Pu. Se? Si me në të vlodit, a? E du farë, nëna. Si me posë qika? Pu, nëna. Qarë, të shukër me posë minë, dhe një. Edhe du. Po, e shpët një manë mërevi, që ti përbëshë i zmeta, e nuk një manë? E, po, e du, bet. A ke po planë me prej në erë lupën? Ju, kur, nëna. Asë kur se ho mishin. Ju, a? Kur nuk e ho, asë pula, asë heqë, kur përre. Pse? Dhimën të e me ullë? Vëqë më dhimën lapë, se më dhimën aty të animo kur më se ho. Heqë kur. Po qysh me qatë ditë e vetë, Luki? A ki televizor, apo? Tu, kam një televizor që aty. Apo të rrijet vetë? Po shumë e bo. Apo ki frikë dhe ma honë notën, apo tutë është vetë? Vëla, kur që në tutë që 3-4 jetë pu. Pu, a? Pu, a? Pse pikujnë apo tutë është? Po se di. Burrë, që që një ofë me burrë? Të kanë martu trej? Po, që 53 vjetë i marë. Aha, aha. Dhe ma ofë fëmi nuk i një posë asë një herë? Ja. Po burrë, a vonë i mirë kështu, apo të mungën? E urtë, vëllë, akonë. Apo të mungën burrë, po thamë? Po, dhejkë dhe. Po, dhe po, apo të mungën që dhejkë, apo mërzit është për toa? Po, qësë mërzit, na. Qësë mërzit, na, gjëna, gjëna. Për i kajtë kja urtë i luke këtu? Për kime rëfësit. Kime rëfësit. Po. Në të kanë martu këtu. Cëllën moshë i martu atë kujtë uët? Gjusë dinët që 53 vjetë. 53 vjetë? Po. Dhe me thonë, paka shumë moshë 17-10-qare që të dikon, a? 24 vjetë. 24 vjetë i ke posë, a? Po, vëlla. 24 vjetë. Po. Që ke që me vjera për pora mirë, a? Mirë. Që tash rejat për qëjnë ma problem për kanë me... Vish vjerën e këm posë se vjerën a e shkanë dhe e kështë në jetëm 2 vjetë qatë djore. Po, burën tanë? Po. Dhe burën e të rritjetë e ma? Po.